Ali Basha tallet me veten e tij. Kur dëgjova që Ali Basha deklaronte se u zvarrit në një kohë kur ishte avokati i tyre që në 4 seanca ose gjykata përdorte si pretekst, tash i merri vesh se si kombinojnë ata me ramen, mungesën e avokatit të tyre 4 seanca, kjo kësa i thonë të tallesh me vetën e vetë. Vendimi gjykatës të faktit të Tiranës është një vendim i prerë i cili automatikisht duhet regjistruar në regjistrin e partive politike dhe shoqatave pranë gjykatës. Edi Rama ka marrë peng vendim në gjykatës dhe nuk krejon regjistrimin. Ali Basha, apo quj si të duash, në asnjë vend të botës, askush, përveç në drejtësinë e Edi Ramës, nuk mund të bëhet palë në një proces në të cilin nuk ka qenë palë.